Po nuk është thënë ende, por as jo. Qeveria Kosovës akoma nuk ka një vendim nëse do të lejoj ose refuzdoj mbajtjen më 16 janar në teritorin e sajtë të referendumit të Sërbis për ndryshime kushtetuese. Klani kërkoj përgjigje për këtë që një javë, por zyra krye ministrit nuk e ka këthyër atë. Televizioni mërvesh se diplomat të huaj të rangu të lartë nuk janë që referendumi ku do të votante pakica serbe të ndalohët për këtë ka arsyetim interesant. Ata po thonë që nëse kë akt lijo të ashti do të organizohet këtu edhe tjetëri për ndryshimin e prambullis e kushtetutës së Sërbis që e mbanë Kosovën pjesë integrale të saj. Beogradu e takva, da niko se ne... Qfar do të jetë situata në Beograd, as kush nuk do të vendos të largoj pra nga kushtetuta që e mbanë Kosovën pjesë të Sërbis. Pritje që mund të ndodhë ndryshë janë jo reale, shumica njerëzë, ati as që mendojnë për këtë gjë. Në të torë të 2006-ës, Beogradin bajtë referendum që organizua edhe në Kosovë në administruar nga Unmik, pikrish për kushtetutën e re me preambullën në fjalë, shumica pjesë që ishin serbë votuan për. Si pas Rakoqevic është natyrshme dhe normale të mbate edhe këj 16 janar 2022, a njëse Kosova është e pavarur. Një gjë e rëndësishme që kjo të ndodhë është që organizimit të bëhet nga një organizat neutrale, si që është ose bëheja, apo bashkimi e Europian si ndërmjecuës, por për këtë që është do të flitet shumë tashetutje. Një referendum tjetër Serbia organizaj edhe në prill të 1998-ës. Qytetarët ishim pyetur a e pranon i ndërmjetësimin e ndërkomtarve në zhjide e krizës e Kosovës. 96.3% e votuazve, kryesisht serbe pakica tjera, tha njo, shqiptarët e bojkotuanatë.